Para pak ditësh, kryeministri i Kosovës Albin Kurti në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit në OKB u përgjigj Serbisë rreth çështjes së dinarit, për cilën po diskutohet kohët e fundit. Mirpo kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk ndaloi vetëm tek dinari, duke u kundërpërgjigjur presidentit serb Aleksandar Vučić për secilën akuzë që ky fundit bëri në drejtim të Kosovës. Ai foli edhe për Banskën e të tjera kërcënime që Serbia i bën thuajse çdo ditë. Serbia vazhdon përpjekjet e saj për të rimarrë Kosovën me dhunë. Një shembull i qartë i kësaj ndodhi 24 shtator të vitit e kaluar, më pas Serbia shpalli tre ditëzie. Vučić po kujton disa serb të plagosur dhe nuk i përmendi tre serbe të vrarë, sepse ai e di që ishin terroristë financuar dhe orkestruar prej tij, ka thënë Kurti në fjalimin e tij. Por po ashtu Kurti dha edhe një përgjigje për dinarin, duke thënë se Vučić e ka shqetësim se po ja ndalon thasët e mëdhej me para në kufi. Ndjekim. Ata ankohen njën nga shqetësimi për gjendjen e qytetarëve serb të Kosovës, por sepse kanali i tyre më i përshtatshëm për para të paligjshëm në veri është gati të këmbyllur. Kjo mbledhje dhe propaganda që i ka paraprirë nuk është gjë tjetër, verse pjesë e një fushate të pamëshirshme të një regjimi autoritar, ka theksuar Kurti. Pas këtij fjalimi të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, opozita reagoi ashpër duke thënë se qeveria Kurti i bëri bashkëban Rusinë e Kinën kundër Kosovës. Edhe këtë herë opozita nuk tregoi unitet me qeverinë në këtë betejë me Serbinë. Lidhur me këtë çështje ka folur njohësi i çështjeve politike Sain Tahiraj. Ai thotë se pozita dhe opozita gjërat e rëndësishme shtetërore po i keq përdorin për përfitime elektorale. E keqja e gjithë kësaj është se gjërat me interes shtetëror po keq përdoren nga të dyja palët për përfitime elektorale dhe po dëmtojnë interesin shtetëror, vlerëson ai. Por ndërkaj, sipas tij, kjo u shpërfaq edhe në rastin e fundit pas mbledhjes së Këshillit të Sigurimit në OKB. Qeveria e Kosovës nuk nxorri mësime nga kritikat e mëparshme dhe sanksionet e BE-s dhe ÇFARE-s më në krye Kurtin, veproi me arrogancë pa i përfillur, këto fare vërejtje dashamirësie të miqve tan, thekson ai. Por ndërkaq së fundmi, sipas analistit Tahiraj, edhe sikur të ketë përpjekje të tilla, as Kosova dhe as kryeministri Kurti nuk e kanë atë fuqi të bashkojnë kundërshtarët strategjik, të cilët realisht ndodhen në luftë në mes vetes. Ne me kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, bashkë lidhemi sërish me lajme të cilat kanë në fokus aktualitetin.